Kjo që prezenca e deputetëve të Partisë Demokratike në qendrat e votimit duket sikur po dëmton vetë Partinë Demokratike, sepse jo vetëm që i duhet pjesëmarrje lartë në këto qendra dhe në rast se do të ketë sherrje në qendra dhe qytetari stepet. Lajmi prapet shpejt, jo vetëm nëpërmjet mediave, por edhe nëpërmjet fjalëve. Stepet kush? Se këtu është problemi. Stepet nuk shkon të marrë pjesë në votim. Pse duhet paragjykojmë secili mund stepen dhe socialistët? Problemi është për çfarë? Jo, flas për interesin e Partisë Demokratike, themi vetas ajo është e interesuar të ketë pjesëmarrje lartë qytetarëve. Dhe duke kjo vret interesin e vet PD-s. Duke krijuar mos është apo tentohet të frenohet pjesëmarrja. Dhe nëse tentohet të frenohet pjesëmarrja, pastaj kjo nuk mund të ndodhi. Nuk mund të ndodhi që nuk e kanë kontrolluar, është shumë shpejt të kontrolluar se sa është kush ka votuar. Po pra, ne po ta them. Nuk e bën dot atë gjë. Do të thënë të thuash që janë deri në orën 12, të thuash që janë shumicë votuesit e PS-s dhe unë po shkoj të frenoj pjesëmarrjen e tyre duke krijuar incident si taktik. Mendoj që nuk e ka gabim, sepse nuk e vërteton dot nëse ata që kanë votuar janë të PS-s apo janë të PD-s. Shumë herët. Unë them që ne po shikoj si dëshpërim. Kjo sjellje në kundërshtim me ligjin e disa kandidatëve të Partisë Demokratike është një vetvrasje në kuptimin e imazhit që krijon për ditën e zgjedhjeve, por dhe heqjen e argumentit për të pretenduar parregullsi, sepse opozita nuk është vetëm thjesht për të marrë pjesë në zgjedhje, por dhe të fotografoj apo të shikoj momente ku ka parregullsi. Ndërkohë, situata e deri tani është thjesht që është vetë PD-ja shkak i parregullsisë. Janë vëzhguese. Dhe kjo është e patolerueshme. Antarë komisioni, po janë vëzhguese. Vret Alibin e nesërme, nëse nesër do dali Sali Berisha pas zgjedhjeve, thotë që këto janë zgjedhje të parregullta, se kanë përdorur administratën, kanë përdorur krimin, ku diun siç janë ato referendet e përshtatshme. Ndërkohë vetë aty shkon dhe prish procesin, ke rrezuar alibin tënde. E dyta do të thonë që shkojmë në një nivel pak më makro që